Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës këtu në KlanKosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, dojmë bashkë me ju gjatë 60 minutave në vazhdim, ja cilet ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Deputeti vetëvendosis Ylber Deda ka kritikuar ashtë për gjuhën që qeveria dhe subjekti i tij politik po e përdorin sfundmi. Deda tha se nuk pajtohet me heqjen me dhunë të rrethojave të ekzekutivit e nën kryetari Driton Çavushi tha se Deda nuk përfaqëson mendimin e subjektit politik. Kryeministri i Serbisë po qëndron në Gjermani, atje Aleksandar Vučić u prit nga kancelarja gjermane Angela Merkel, e cila ftesën ja borisi për befasi. Temat që ishte paraparë të diskutueshin ishin integrimi i Serbisë në BE dhe kriza me emigrantët. Sonte kombëtare shqiptare ballafaqohet me Portugalinë në një nga ndeshjet më të rëndësishme të fazës së grupeve. Ndeshja zhvillohet në Elbasan Arena derisa dy ekipet thanë se do e kërkojnë fitoren. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisi me informacion që ka të bëjë me nisjen e punimeve në sesionin vjeshtor të Kuvendit të Kosovës, dhe ka zhvilluar takimin e parë Komisioni Parlamentar për Integrime Evropiane, por nuk ka spikatur mbase puna që ka të bëjë me fushën për Komisionin për Integrime Evropiane. Ka spikatur një deklarat e antarit të komisionit, njëkohësisht deputetit të lëvizjes vetëvendosje Ylber Deda, i cili ka kritikuar ashpër edhe subjektin e tij politik, por edhe ekzekutivin për gjuhën e fundit të përdorur në adresë të njëra tjetrës. Madje Deda ka thënë se nuk pajtohet me heqjen, nuk pajtohet me iniciativën për heqje me dhunë të rrethojave të qeverisë së Kosovës, diçka e iniciuar nga aktivistët e lëvizjes vetëvendosje së fundmi. Besnik Tahiri ka qëndruar atje. Ai na sjell detaje se çfarë ngjau në këtë takim. Komisioni për Integrime Evropiane është i pari që hap sesionin vjeshtor të punimeve në Kuvendin e Kosovës. Më i zëshmi nga kjo mbledhje doli deputeti lëvizjes vetëvendosje Ylber Deda. Ai shfaqi pakënaqësinë e tij për marrëdhëniet që krijuan subjekti i tij politik dhe qeveria Rishtaze. Andaj kritikoi dy palët. Të binë në nivelin çfarë kanë ra, që qeveria të përdor mekanizma cilat apo policinë në mënyrë që nuk lejohet që të përdoret në një shtet demokratik, dhe që subjekti i cili i takoj unë të tentoj me dhunë t'i hek griljat nga qeveria. Kjo nuk është situatë normale. Duke ftuar në pjekuri politike, Ylber Deda propozoi edhe takim të gjithë spektrit politik, pasi që sipas tij Serbia po del fituese pas marrëveshjes së 25 gushtit në Bruksel. Që të vijë deri te një takimi udhëheqësve politik që të diskutojnë racionalisht si të dalim nga situata ku ne të gjithë ndihemi humbs, po publikisht disa dalin se jemi fitore si jemi. Nga ana e Xhavit Haliti PDK sa se vendi qëndron keq me integrimet evropiane. Haliti pati shumë vrejtje për ministrin e Brendshëm Skënder Hyseni. Shumë herë ndëgjoj politë se flasin në emër të Ministrisë Brendshme dhe kjo nuk është në rregull. Duhet flas titullari dhe jo polici. Dhe shumë herë nga ministrit ndëgjoj këshilltar që flasin në emër të Kosovës, kur nuk është përgjegjësi e tyre ajo, por është përgjegjësi e atyre që janë zgjedhur. E vetë kryetare e Komisionit për Integrime Evropiane e pyetur nga gazetarët tha se pasujdis për asociacionin në dialogën e Brukselit priten lajme të mira për integrimet evropiane. E di që prej Bashkimit Evropian, sidomos duhet të theksoj prej Gjermanisë, kemi raport të mirë prej tyre dhe pres që puna e mirë e Kosovës do të shpërblehet edhe në procesin e integrimit evropian. Në takimin premier për sesionin e ri u vendos që antarët e komisionit të shkojnë në disa vizita. Aty u bë me dije se do ftohen për raportim gjatë muajve në vijim ministri i punëve të brendshme, i drejtësisë, si dhe Edita Tahiri e angazhuar me dialogun me Serbinë. Ndaj deklaratave të Ylber Dedës ka reaguar numri 2 i lëvizjes vetëvendosit Driton Çavushi, i cili ka theksuar se Deda me këto deklarata nuk përfaqëson organizatën e as grupin parlamentar të vetëvendosjes dhe ka arsyetuar heqjen e griljave. Me njerë më vonë Deda në një kundërpërgjigje
ka shkruar në Facebook se as deklarimet për dhunë nuk janë qëndrime të grupit parlamentar të vetëvendosur për qëndrime individuale dhe kjo mund të shihet si vlerë e pamohueshme e demokracisë së brendshme në lëvizjen vetëvendosje. Deda më pastaj ka dhënë edhe një intervistë për gazeta Blitz ku ka thënë se është kundër dhunës dhe sipas tij vetëm lista e madhe demokratike e shpëton Kosovën duke aluduar në një front të përbashkët opozitar për duke hequr dorë, duke hedhur poshtë secilën mundësi që dhuna të jetë një zgjidhje e mundshme. Kosovës më së paku i duhet dhunda brenda shqiptare, ka theksuar Deda në këtë intervistë për gazetën Blitz. Teksa është zhvilluar debati ndërmjet këtyre dy zyrtarëve televizjes vetëvendosje, janë aktivistë tjerë të këtij subjekti politik aktualisht më të madh në opozitar që kanë zhvilluar një aksion sot tek ndërtesa e ekzekutivit kosovar. Ileri Pjereva ka qëndruar atje, ajo na sjell nëpërmjet një kronike se çfarë ngjau dhe cili ishte aksioni i lëvizjes vetëvendosje i bërë sot. E kishin për qëllim që këto pamfleti vendosnin në vetura qeveritare. Por ky aksioni i aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje nuk u lejuan nga policia. Ata ndërhyjnë duke mos i lejuar brenda oborrit qeveritar dhe arrestuan 7 aktivistë të vetëvendosjes. Situata nisi edhe më shumë të eskaloj. Mos lejimi i vendosjes së pamfleteve sipas aktivistëve është një pasqyrë e sistemit të kaluar, kur Kosova ishte e okupuar. Kjo kohë, kur njerëzit janë arrestuar për pamfleta, ka qenë para vitit 99. Por populli shqiptar i Kosovës i ka thonë jo atij regjimi, e ka përzon atë regjim piktuhet, ashtu siç do ta përzoj edhe Isa Mustafa. Përpos arrestimit të disa aktivistëve, pati edhe persona të lënduar nga gazi lotësjellës e nga përleshja. Në njoftim të policisë, thuhet se policia ka vepruar me qëllim të neutralizimit dhe vënies nën kontroll të situatës së krijuar. Bile sipas policisë, 3 zyrtar policor kanë marrë lëndime me që rast të njëjtëve u është ofruar ndihmë mjekësore. Me vetëvendosjen mbesim edhe më tutje është kryesuesi i grupit të asamblezëve të lëvizjes vetëvendosje në Kuvendin Komunal të Fushë Kosovës, Ylber Islami, i cili sot ka bërditur se më nuk do të jetë pjesë e këtij subjekti politik. Dorëheqjes së Islamit është bashkangjitur edhe një asamblezë tjetër i kësaj lëvizje me emrin Elmi Shabani. Sipas Islamit, arsye dorëheqjes së tij nga vetëvendosja është sabotimi dhe anashkalimi i tij jo vetëm nga qendra e këtij subjekti në Fushë Kosovë, por edhe në Prishtinë. Zotin Islami e kam në studio në Infomagazinës në këtë pjesë parë për të shpalosur arsyet dhe për të folur për gjendjen brenda subjektit politik lëvizja vetëvendosje. Zotin Islami, mirë se erdhe në studio në Infomagazinës. Mirë se ju zeta dhe faleminderit për ftesën. Keni thënë se arsye dorëheqjes tuaj nga vetëvendosja është sabotimi dhe anashkalimi që ju është bërë juve. Çfarë keni dashur të thoni? Po ndoshta kjo është vetëm njëra nga formulimet, nga shumë problemet pakënaqësitë e mbledhura brenda subjektit të lëvizjes vetëvendosje në komunën tonë. Mandje këto probleme kanë filluar pas zgjedhjeve lokale të vitit 2013, kur edhe qendra e Prishtinës e ka parë si të nevojshme që të formulohet një plan dhe të bëhet një ristrukturim i plot i gjitha qendrave në Kosovë të lëvizjes vetëvendosje. Kjo, të them drejtën, ka zuar edhe entuziazëm edhe shpresë të njerëzit dhe tek unë, se ndoshta më në fund lëvizja vetëvendosje do të fillojë një ristrukturim të thellë dhe të bazuar në normat e garës demokratike në komunën tonë. Po çfarë më saktësisht ngjau tek ju, tek dega juaj në Fushë Kosovë, zoti Islami? Cili ishte problemi mes juve dhe qendrës në këtë rast ose pjesës tjetër të degës? Po realisht ashtu siç e thatë, dhe ne jemi 3 përfaqësues të lëvizjes, ose më saktë kemi qenë 3 përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje në Kuvendin Komunal të Fushë Kosovës, dhe 2 nga ta sot kemi dhënë dorëheqje dhe nuk jemi më pjesë e saj. Dhe s'paku unë personalisht jam munduar ta jap gjithë maksimumin tim në angazhimin në Kuvendin Komunal, në paraqitjen e politikave publike. Madje kam qenë edhe shumë aktiv në televizionet tona, në mediat e shkruara dhe kudo që kam pasur mundësi. Por unë fatkeqësisht, dhe është paradoksale, nuk kam gjetur asnjëherë përkrahje nga subjekti im, qoftë në Fushë Kosovë ose qoftë edhe në qendër. Pse? Është gati, unë e kam thënë herë, mund ta imagjinoj të pa imagjinueshëm, sepse jam edhe letrar me profesion, që merret edhe me imagjinatën, fiksionin, por
unë kam shtruar kërkesa në mënyrën më njerëzore, më legjitime, duke menduar se Prishtina nuk është e njohur ndoshta me zhvillimet, gjitha zhvillimet brenda degëve, ndoshta nuk e ka në kontroll, por gjitha zhvillimet tashmë 2 vjet unë kam pasur kontakte me personat, njerëzit kryesor të lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë, nga të cilët fillimisht kanë marrë përkrajet plot dhe ata kanë thënë se shumë shpejt, madje ata kanë thënë se situata është më keq se sa që e kam prezantuar unë, sepse fillimisht dua të them ka qenë presioni qytetarëve në fushë Kosovë, aktivistëve, votuesve të saj, që vetëvendosja përfundimisht filloi të hapet në komunën e fushë Kosovës. Nuk mund të ketë asnjë zhvillim në një organizim partijak pa respektimin e normave themelore dhe pa legjitimimin e votës të anëtarëve të saj ose gjitha hallka tjera të funksionimit të partisë, siç janë aktive, sepse këtu vetëvendosja ka një formulim tjetër gjyqësor për atë se një parti tjera aktive në deg dhe në për gjitha këto hallka të saj njerëzit vetëm sa e zgjedhin vetveten, janë krijuar. Zoti Islami, unë kam komunikuar edhe me subjektin politik lëvizja vetëvendosje për arsye dhe për përplasjen tuaj që e keni patur. Për këtë divorc, nëse mund të quaj përfundimtar të ardhur sot. Dhe përgjigjja nga lëvizja vetëvendosje ka qenë që Ylber Islami ka 2 deri në 3 muaj që jep ultimatume dhe kërcënime të vazhdueshme brenda lëvizjes që do t'jap dorëheqje nëse nuk e punësojnë diku në komunën e Prishtinës. Është përgjigje zyrtare lëvizjes vetëvendosje ardhur nëpërmjet e-mailit. A qëndron kjo, Zoti Islami? A e keni shantazhuar ju, a keni kërkuar në këtë formë nga subjekti juaj politik i deri sotshëm, po i deri djeshëm, që ju të vazhdoni të mbetni besnik këtij subjekti politik? Shqiptani është shumë e rëndësishme, unë jam edhe i thare asaj që ta ruajmë komunikimin publik. Edhe të jemi korrekt në radhë parë me qytetarët, sepse sa u përket përfaqësuesve të tyre të tillë anonim të lëvizjes vetëvendosje nuk e di. Jo, nuk është anonim, është zyrtare, përgjigje zyrtare nëpërmjet e-mailit të ardhur. Ja, nuk është fjala aty, po e drejtë ka qenë që të ballafaqohemi ne. Jo personalisht me këtë do të shoh nga përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje, cili do nivel qof, por për hir të qytetarëve të komunës sime, ku ato e kam dhënë absolutisht maksimumin tim, madje jam kërcënuar edhe 2 herë me jetë nga grupet kriminale që kontrollojnë gjithë jetën politike në Kosovë dhe nuk kam pasur asnjëherë asnjë përkraje as nga niveli qendror, as nga niveli lokal, asnjë telefonat nuk më kanë thirrur që të kujdesen për mua, për fatin tim dhe kanë qenë unë kujtoj se kanë qenë edhe kërcënime serioze. Sa i përket kësaj se unë shqoni kjo është vogëlsia e njerëzve që merren. Kjo është ajo edhe që e kam thënë se nuk mund më pas 2 vjet të tortura të jashtëzakonshme të vazhdoj me njerëz, të bashkëpunoj me njerëz që kryefjalë të punës e kanë mashtrimin, e kanë pabesin, e kanë mos respektin. Këto po ja adresoni Zoti Islami subjektit politik lëvizja vetëvendosje? Këto po ja adresoj absolutisht subjektit të lëvizjes vetëvendosje, njerëzit që i kanë përgjegjësitë në lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë që ti orientojnë politikat e tyre, të vendosin raporte me përfaqësuesit e tyre, pastaj me qytetarët vetë të tyre, sepse mua më krijohet ideja se ata mendojnë se kanë kapur diellin me dorë. Kemi subjekte, kanë ekzistuar, sot nuk ekzistojnë fare. Por a keni kërkuar ju të punësojni, Zoti Islami? Kjo është absolutisht anomalia më e madhe dhe mungesa. Unë kur kam qenë edhe në zgjedhjet lokale, ka pasur mundësi të thotë dikush, unë sa për hir të informimit dhe për çështje personale, kam qenë i punësuar në një vend drejtori i institucionit publik kulturor dhe për 3 javë kam dhënë dorëheqje nga institucion, nga pozita komode e drejtorit. Kanë qenë arsyet e mia personale, profesionale, se e kam parë atë mund të kompromitohem dhe nuk mund të arrijë synimet e mia si përfaqësues. Ka pasur ndërlidhje diçka me subjektin politik? Kjo është shumë herët, po dua të them, unë kam dhënë dorëheqje nga pozita e drejtorit dhe e kam rrezikuar vetëm, kam mbetur pa punë. Si mund të më siguroj mu punë komuna? Ose jo komuna thjesht, po si mund të më siguroj mu punë partia? Mirë, thotë subjekti politik në këtë përgjigje me shkrim dërguar KlanKosovës, thotë ata që i vendosin interesat e tyre personale për abeteja, për mbrojtjen e Republikës, nuk janë as pak serioz dhe të sinqert, kjo është drejtuar juve. Përshëndetje se këtu kemi shumë janë çështje absolutisht shumë serioze, ka nevojë për një trajtim shumë më gjaftëth, të argumentuar për secilin pikë, ka gjëra që janë alarmante, dramatike për mbytjen e partisë në komunën e fushë Kosovës. Gjitha këto mua më nxajnë gati prallëve të Herzadës, prallëve 1100 arabe. Unë kujtoj se një parti politike mund ka njëherë të inspirohet nga prallat. Ta përdorë dhe si një lloj frymëzimi, por mos jetë krye kaput veprimtaria e partisë të mbështetur në një pralltari të gërditshme dhe të neverishme. Nëse mua këto përpiqet më thonë se kam, sepse këtu njëra prej pikave që nuk desha të hap, është shumë personale, është sepse partia e vetëvendosjes në selinë e saj ka dashur që
ta kontrabandoj vendin tim të cilin e kam fituar me konkurs publik në komunën e Prishtinës. Ta kontrabandoj? Ta kontrabandoj dhe ta bëj pazar në zyrat e vetëvendosjes në Prishtinë. Ata janë tash, ata përpiqen, unë e di njeriu kur është hall të madh përpiqet të jap shpjegime, nuk është halli im. E ju keni konkuruar atje? Jo se kam konkuruar, unë e kam fituar vendin e punës. E kam fituar. Çfarë vendit punës? Është zyrtari i arsimit. Zyrtari i arsimit. Dhe mund për të pyetur njerëzit për xhezet të konkursit, si është manipuluar, si është mbyllur, si nuk është shpallur, si është anuluar, pse është anuluar. Kjo që ka arsyeja me një farë forme e këtij fërkimi të madh? Jo, absolutisht, kjo është vetëm fundi. Madje ky konkurs është anuluar 2 herë. Tash një vit ka ndodhur anulimi i parë i këtij konkursi dhe përpjekjet e qarta për ta bërë pazar në zyrat e partisë. E hapën këta këtë çështje sepse nuk kanë çështje. Pse zoti Islami, pse të merren me juve? Pse ta humbin ata një aktivist të lëvizjes që ishte shumë, po them, aktiv gjatë gjithë kohës? Vërtet, mund ta imagjinoj, të pa imagjinueshëm këtë nuk po mund ta marr në mend pse. Vetëm nëse ata i planifikojnë, kjo është e pashpjegueshme. Kam biseduar me kë keni pasur problem, zoti Islami? Asnjë problem me asnjë njeri nuk e kam personal. Unë betejat kush ka patur me juve të personalit pak nga pjesa tjetër? Nga pjesa tjetër ata mund përgjigjen. Sa i përket çështjes edhe rreth këtij konkursi mund të hapet edhe prokuroria hetime, sepse mua njerëzit duke shkuar në parti, kanë thirrur njerëz të kaftuar të maurojnë denonconi rastin e prokurorisë? Të maurojnë, unë po flas të maurojnë vendin e punës. Unë nuk kam hyrë në parti për një rast për një vend pune, sepse unë madje jam ftuar nga lëvizja vetëvendosje në zgjedhjet lokale, madje një muaj. Ju keni qenë kandidat për kryetar të komunës. Më kanë ftuar, madje një herësh më kanë ftuar edhe 3 parti tjera. Madje unë nga kjo parti edhe nga një parti tjetër jam ftuar edhe në zgjedhjet e vitit parlamentar të vitit 2010. Besoj se nuk jam i rastësishëm dhe nuk mund të bëhen kalkulime për një vend pune që është. Unë tash edhe rreth atij vendit punës mund dalin shumë gjëra që ne, edhe unë kam besuar në lëvizjen e vetëvendosje, për herë të parë ka dalë departizimi i institucionit të konkursit. Llogaridhënia dhe ka ndodhur pikërisht një përmbysje që unë nuk kam mundur ta konceptoj edhe në komunën e Prishtinës. Zoti Islami, ky është denoncim publik, ju jeni në televizion, këtu dhe gjithë po e ndjekin. Unë kam dhënë edhe denoncime shumë të rënda, Keni dhënë prokurori këtë? Jo, nuk kam dhënë prokurorisë, nuk kam dashur të merren me çështje personale. Po kjo është material për prokurorin. Unë nuk merrem me këtë punë. Kujt i intereson, unë kam denoncuar çështje të tjera edhe më të ndjeshme. Unë kurrë nuk kam dashur të shoj çështje personale, por fatkeqësisht në një komunikim politik, në një bashkëpunim politik, është minimalisht serioze që njeriu të marrë përgjigje kur konkuron dikun ose s'paku kur analohet, më keq është kur prap përsëritet konkursi dhe prap shkojnë fazat e tilla, hyn me shkrim, me gojë, sepse në takimin e zyrë të partisë është thënë se nuk është mirë të jeni ashtu se jeni fytyrë publike, keni qenë kandidat, e tash pas 2 vjetë po bën që të jetë një fytyrë tjetër publike, po prapë vetëvendosjes. Kush ka qenë në pyetje? Po s'është po imi ajo. Po shumë me rëndësi dihet për arsye se ju po denonconi po shpalosni diçka. Po ajo ka qenë zyrtar, ju vetë keni qenë në media, kanë thënë se për një ditë janë pranuar 2 zyrtarë vetëvendosjes, njëri nga ata ishte kandidat për kryetar në një komunë tjetër. Unë absolutisht le ta marr secili vendin e vet që meriton, por gjithë përpjekjet e mia kanë qenë që të krijohet një respekt maksimal për institucionin e konkursit. Mirë, a ka probleme të tilla sepse jo vetëm ju zoti Islami si aktivist i lëvizjes në fushë Kosovë, por shumë kush nga vetëvendosja ka denoncuar subjekte tjera politike për punësime partijake zakonisht të militantëve. Funksionon kështu edhe lëvizja vetëvendosje? A dallon nga subjekte tjera politike? Po në fatkeqësisht që mos shkojmë ne edhe rrugës së partive tjera. Aja që më ka shtyrë realisht të hyjë në këtë parti dhe mos i pranoj as ofertat e partive tjera, ka qenë nevoja për ndryshimin, nevoja për krijimin e praktikave të reja politike, partijake, për një qasje krejtësisht tjetër, sidomos çështja e punësimit është çështja që mbi peshon ndaj gjitha çështjeve. Absolutisht, krejt nga mënyra, nga procedimi, nga mënyra e rekrutimit stafit civil, varon edhe zbatimi i gjitha politikave publike, të filluar nga arsimi, shëndetësia, ekonomia, sepse nëse partizohen aty edhe mbi partizohen si doli tash, unë nuk besoj se mund të ketë. Punësimet në komunën e Prishtinës bëhen bazë kritereve dhe nuk mund të punësohet askush që kërcënon, thotë kështu, përgjigja e lëvizjes vetëvendosje në kritere. Nuk e di kush kërcënon për çfarë kanë fjalën. Duke referuar juve se në rast se në fakt kërkesa juaj nuk ishte plotësuar, atëherë ju do të jepni dorëheqje. Kush e ka kërcënuar kënd për çfarë? Me dorëheqje. Subjekti politik. Kjo është morali i një politike të tillë që krijohet dhe mbyllën kullën e fildisht, japin deklarata të tilla, gjendja në terren është çfarë është. Dhe unë besoj do ta shohin shumë shpejt. Cila është gjendja zoti Islami? Po gjendja është më tepër se skandaloze.
Në gjithë lëvizjeve të vendosur? Jo, unë po flas për lëvizjen në fushë Kosovë. Besoj ajo mund të jetë edhe se e përgjithshme edhe për dhash zotit mos jetë në komuna tjera, por unë po them se është më tepër se skandaloze në komunën e fushë Kosovës. Aty është mbytur partia, ka 3-4 vetë njerëz që zgjedhin njëri tjetrin, madje asnjë zhvillim nuk është përfillur edhe nga qendra as për delegimin në Këshillin e Përgjithshëm, as për zhvillimin e zgjedhjeve të brendshme, për zgjedhjen e kryesisë, 2-3 herë zgjedhin njerëzit e njëjtë. Unë nuk kam pasur diçka personale me asnjë. Dhe ne kur e kemi paramenduar ristrukturimin, e kemi paramenduar në kuptimin se jo tash të dënohet dikush për mos punën e tij, çfarë ka qenë, por të merren përgjegjësi të reja, të hapet partia, të aderojë njerëz të ri, bëhet një riformatim ose rifreskim i njerëzve, besoj koncepteve, orientimeve politike, sepse nuk besoj se një parti mund rritet me veprime populiste dhe të harrohen qytetarët. Sigur rastisit ndodhë në të njëjtën ditë, zoti Islami, edhe në politikën qendrore, deklarimi i zotit Ilir Deda, deputet i lëvizjes vetëvendosje, sot kritikoi subjektin vetë politika, si kundër që kritikoi edhe qeverin. Në fakt, në diskursin e fundit krijuar publik, por edhe mbi vendimin e lëvizjes vetëvendosjes, të aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje për të hequr ato rrethojat atje. Me njerë edhe një kundër deklarim nga zoti Driton Qaushi, nën kryetari i kësaj lëvizje, çfarë po ndodh me vetëvendosjen brenda, duket se ka probleme. Po, unë thash se një parti politike që nuk i respekton standardet themelore të funksionimit, si është statuti i saj, zgjedhjet e saj të brendshme. Unë nuk e di një parti nëse ka nevojë të bëj madje jo një herë, po ta respektoj, ta tejkaloj statutin 2 herë, se ne jemi opozitë. Opozita e ka tendimin të vijë në pushtet. Pushteti arrihet duke treguar prova edhe personale edhe partijake edhe çdo rrafsh të organizimit partijak që të hapet partia. Unë besoj se thelbi është këtu dhe njerëzit po u friksohen që të hapet partia, të hapet konkurrenca. Kush janë njerëzit zoti Islami? Po njerëzit që kanë fatin e lëvizjes vetëvendosje se i përcaktojnë politikat e mëdha. Po dihet kush vendos. Kush? Po njerëzit kryesor, kryesia, kryetari, kur ata që janë, sepse unë i kam shtruar këto në të mirën e saj, që të rritet vetëvendosja, të konsolidohet, të hapemi, të afrojmë ofertën tonë, mos të japim vetëm qendrimin kritik, por të kemi edhe ofertat tona konkrete dhe konkretisht punohet shumë në terren me njerëz, të adresohen kërkesat e tyre. Unë besoj se shqetësimet jashtëzakonisht janë të mëdha në çdo komunë, po në komunën tonë për shërbimet në shëndetësi, punësimet dhe niveli i arsimit çfarë ofrohet, investimet publike, cila është gjendja e tyre, dhe në çdo sferë të jetës ka probleme jashtëzakonisht mëdha. A ka drejt në qëndrimin e tij zoti Deda sot shpalosur? Po unë besoj, ndoshta edhe kjo koincidencë që ndodhi, që dham dorëheqje ne të dy, si këshilltar dhe Ylber Deda. Ylber Deda nuk ka dhënë dorëheqje, ka dhënë deklarim. Po, si një lloj deklarate, ajo shpreh diçka, qoftë simbolikisht, shpreh diçka si një deklarate dhënë edhe më herët është qëndrimi i tij, po unë absolutisht nuk i gëzohem këtyre zhvillimeve, po mënyra se si është punuar dhe mënyra se janë adresuar gjërat, unë nuk kam lënë nivel pa e paraqitur këtë problem, dhe janë dhënë premtime se do të fillohet, do të bëhet diçka. Unë prapë ju dëshiroj çdo të mirë në punën e tyre, por unë kam parimet e mia dhe sidomos edhe kolegu im, do ta vazhdojmë rrugën tonë të pavarur nga lëvizja vetëvendosje. Jo brenda subjektit politik më, jo për të kthyer më. Më nuk ka asnjë mënyrë, asnjë formë të mundshme që mund të vazhdojmë komunikimin, por nuk kam çfarë të bëj dhe në këtë rast dua të shpreh. Nuk kishte zgjidhje tjetër? Dua të shpreh një keqardhje shumë të madhe, dua të shpreh në këtë rast për qytetarët e komunës, sepse në kushtet e një konkurrencë absolutisht pa barabartë me parti tjera, sidomos me partinë pushtet, për të hyrë asaj gara që ka qenë absolutisht e pa barabartë hyjet me ta, njerëzit i kanë besuar këtij koncepti, njerëzit i kanë besuar ndryshimit dhe njerëzit i kanë besuar edhe përfaqësuesve tyre që ndoshta gjërat mund të lëvizin. Ka demokraci brenda vetëvendosjes sipas juve? Për lëvizjen vetëvendosje qendrën në fushë Kosovë, jo nuk ka demokraci, por fatkeqësisht nuk ka asnjë zhvillim. Në qendër të vetëvendosjes, për arsye se ju keni marrë pjesë në zgjedhjet e fundit që janë organizuar atje. A ishin zgjedhjet rezultati i vullnetit të antarësisë dhe të aktivistëve? Zgjedhjet e lëvizjes vetëvendosje, po them kryesia, kryetari. Nuk ka pasur atë pikërisht aty paknasit janë. Unë nuk jam zgjedhur, as nuk jam propozuar kur pikërisht për 3-4 njerëzve që janë prokurorë edhe nga qendra në Prishtinë, ata njerëz riciklohen, zgjidhen, vetë votohen, vetë zgjidhen. Dhe procesi demokratik është mbyllur, është mbytur, është izoluar në mënyrë të pabesueshme lëvizja vetëvendosje, por
ata e shohin se është arsyeshme ashtu dhe ata i kanë gjitha mundësitë që ta frenojnë ose të orientojnë politikat ka do që duan, është çështje e tyre dhe ne do të jemi prapë këtu dhe do ta shohim kush çfarë zhvillimi do ta bëj, kush çfarë do të jap për qytetarin, sepse unë i kam ftuar edhe në qendrën sime, asnjë aktivitet prej 2 vjet e tash, edhe pse është bërë kinse ristrukturimi, asnjë aktivitet deri qendra e lëvizjes vetëvendosje në fushë Kosovë nuk e ka bërë. Nuk e ka bërë asnjë. Asnjë aktivitet, kjo është shumë indikative. Unë këto të gjitha këto me njëherë i kam adresuar në qendër, te krerët e saj. Zoti Islami, a keni lidhje me ata që e quajtën vetëm, po them kështu, fraksion plus ata cilët u dorëhoqen nga lëvizja vetëvendosje, denoncuan probleme sipas tyre. Keni lidhje me ta? Jo, ata sa e di unë, nga ajo çfarë kam parë në media, më tepër kanë qenë nivelit qendror më duket edhe plus zonja e Nishohe, unë nuk kam asnjë lidhje, sepse unë nuk kam pasur asnjë lidhje as me qendrën. Mirë, po flas sa keni komunikuar me ata për arsye se ata kanë patur një pakënaqësi. Kur asnjëherë nuk kam komunikuar me ta, sepse unë kam hyrë vonë në lëvizjen vetëvendosje. Do të bashkohet ngjitjet atyre në fakt zoti Islami, keni menduar një gjë të tillë? Mendoni për fraksionin? Po. Jo, nuk kam menduar absolutisht, sepse unë vetëm gjë që e kam menduar, e kam besuar fort dhe e kam luftuar ka qenë përpjekja për ndryshim, përpjekja për sjelljen e praktikave të reja, llogaridhënien, aktivizimin në politikë, përgjegjësinë maksimale, komunikimin me qytetar, ruajtjen dhe të jemi vërtet në shërbim të qytetarëve. Qytetarët e komunës së Fushë Kosovës besoj se e dinë dhe do t'i peshojnë punët edhe të partisë, edhe punën time edhe të kolegut tim, sepse besoj me këtu nuk do të përfundoj dhe do ta shohim kush çfarë pozicioni është për lidershipin e vetëvendosjes kur jemi në fund të kësaj bisede. Cila është porosia juaj? Po fatkeqësisht unë as nuk jam pyetur asnjëherë, unë ndoshta do të kisha pasur ato pikpamjet e mia për nevojat që një subjekt i ka në një kohë të caktuar. Për mua madje njëri prej faktorëve që më ka shtyrë të hyj në vetëvendosje ka qenë se ajo ishte periudha kur lëvizja vetëvendosje filloi ta bëjë një reformim, pranoi edhe njerëz që kanë qenë me të kaluar, ndoshta një partie që ka qenë gati bazë akuzave ndaj vetëvendosjes ndaj tyre dhe ka menduar se përfundimisht lëvizja vetëvendosje do të subjekte e kishit fjalën. Për lidhjen demokratike. Lidhjen demokratike, po. Sepse unë kam qenë aty me familjarisht prej para luftës i përfshirë dhe kam menduar se ndoshta ky do të jetë një hap i madh kur do të harrohen disa gjëra dhe do të fillojë një ristrukturim i vërtet i saj, por ndoshta edhe kreu i saj ka pasur ndoshta probleme shumë brendshme, partia është sfidë e jashtëzakonshme. Demokracia është njëra prej sfidave absolutisht më të mëdha, për të respektuar ato duhet sakrifica edhe personale. Për favore na kanë dëshmuar parti tjera. Unë nuk kam menduar se edhe vetëvendosja do të hyjë asaj rruge. Sepse unë kërkesat këto vërejtje. Nuk hyjë asaj rruge, ju thoni se është e njëjtë sikur subjektet e tjera politike. Absolutisht, shenjat janë duke shkuar, ka një tiparet janë pothuajse duke shkuar, vetëm ka një konturim edhe i plot dhe nuk shoh ndonjë ndryshim sepse me gjithë dëshirë dhe do ta kisha thënë, sepse nuk është si është e mundur që spaku centra në Prishtinë të mos na përgjigjet kurrë për këto kërkesa tona, që kanë qenë kërkesa të qytetarëve, të aktivistëve saj, dhe pse nuk jep një përgjigje qendra e Prishtinës, pse nuk e ha procesin zgjedhor brenda partive. Ku mund të ketë zhvillim dhe ku mund të ketë mirë besim të qytetarët dhe kush mund t'i besoj ata njerëz ku do të qoftë që nuk i nënshtrohen procesit votës dhe nuk legitimohen përmes votës. Zoti Islami, faleminderit shumë që ishe pjesë e Infomagazinës sot. Faleminderit gjithashtu dhe juve. Ne vazhdojmë me informacione të tjera, flasim për një zhvillim tjetër që ka bërë buj mediatik sot në Kosovë. Autoritetet japoneze kanë arrestuar një zyrtar të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik të Kosovës. Sipas gazetës Zërje, e cila raportoi e para, ai është arrestuar për ngacmim seksual, derisa ishte në udhëtim zyrtar pra në Japoni. Ndërkohë Ministria e Zhvillimit Ekonomik thot për këtë rast se ka mësuar nga mediat, ndërsa zyrtari për folur sot nuk ka dalë në punë. Nga ana tjetër, Besnik Mustafa, djali i kryeministrit Isa Mustafa, është paraqitur sot para gjykatës themelore të Ferizajt Dega në Kaçanik, ai së bashku me 6 persona të tjerë akuzohen për keqpërdorim të detyrës zyrtare e mashtrim. Në këtë seancë dëshmin e ka dhënë Xhavit Ramshaj, që në këtë proces është i dëmtuar. Ndërkohë ai si dëshmitar është paraqitur edhe Ndris Shala, i shef i kabinetit të ministrit të transportit Fatmir Limaj. E ka thënë se në këtë ministri ka ekzistuar një garanci bankare
e disa aviokompanive dhe pas dështimit të fluturimeve në vitin 2009, ajo garanci bankare nuk është zbatuar për shkak të hetimeve që kishte nisur prokuroria. Kjo çështje ka të bëjë me një rast të vitit 2009 kur rreth 1600 udhëtarë për disa javë kishin mbetur në aeroportin e Prishtinës pa mundur të udhëtojnë për në Gjermani e Prokuroria Speciale e Kosovës kishte ngritur akt akuzë për rastin në fjalë kurse prokuror është Ali Rexha. Nga ana tjetër, Alban Morina, që ditë më parë u dënua me 3 muaj burgim për kërcënim të djalit të kryeministrit Mustafa Besnikut dhe ministrit Arban Abrashi, sot gjatë ditës është liruar nga paraburgimi, kjo pasi që gjykata e apelit ka aprovuar kërkesën e avokatit mbrojtës Kushtrim Bytyqi kundër masës së paraburgimit që është caktuar Morinës. Ky fundit pritet që të qëndrojë në liri derisa aktgjykimi i gjykatës themelore të Prishtinës bëhet i plotfuqishëm. Se gjykata e apelit e ka aprovuar kërkesën për heqjen e masës së paraburgimit ndaj Alban Morinës, këtë ka konfirmuar edhe avokati mbrojtës i tij. Alban Morina ishte dënuar me një procedurë të shpejtë që ishte kryer brenda 48 orëve. Do shkëputemi për të paralajmëruar edhe pjesën e dytë të edicionit sotëm të Infomagazinës, edhe sot do flasim për sport. Është një ndeshje shumë e rëndësishme sonte. Kombëtare shqiptare ballafaqohet me Portugalinë në një nga ndeshjet më vendimtare të fazës së grupeve që mund të japë vulën nëse Shqipëria do shkruaj historinë, pra do të bëhet pjesë e kampionatit evropian që do të zhvillohet në Francë vitin tjetër. Pas pak në studion e Infomagazinës do jem bashkë me Bylbyl Sokolin, trajner futbolli, me njerë pas spoteve publicitare. Ju qëndroni edhe më tutje me Infomagazinën. Përshëndetje, edhe njerë jemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës për pjesën e dytë, i gjithë fokusim është sonte në stadiumin e Elbasanit, ty ku kombëtarja shqiptare do ballafaqohet në një ndeshje shumë të fortë, po them, me Portugalinë, një nga skuadrat më të forta të futbollit në botë, padyshim skuadra që ka futbollistin më të mirë në botë, Cristiano Ronaldo, i cili është në Shqipëri, do të munden djelmoshat e kombëtarës ta mundin skuadrën e Ronaldos, në shumë sonte në orën 20:45, po them, me gjithë fokusi është atje, sidomos pas rezultatit fundit të mirë të arritur në Kopenhag kundër Danimarkës, një barazim 0-0 që i mundson Shqipërisë pra të ndroj edhe më tuti të vazhdoj ëndrën për një pjesëmarrje të drejt për drejt në kampionatin evropian në Francë. Po besoj jo shumë si simpatizues i futbollit, se sa si ekspert. Në flasim me Bylbyl Sokolin, trajnerin e futbollit, sot në studion e Infomagazinës, cilin e kam sot përballë. Sokoli, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje. Dhe këtë e thash si ekspert, duke editor kështu edhe ngjyrën e bluzës tuaj, për arsye se më herët pritet tash mos po vini kuqezi. Se duke pas këtë ardhur me ngjyrë Ylber për të një analizë të saktë. Jo, kjo është krejt rastishme që jam me ngjyrë. Ajo për çfarë jemi këtu është ndoshta një pasqyrim i asaj çfarë mund të ndodhë sonte. Dhe nëse kishim analizuar ndeshjen në bazë të paraqitjeve të kombëtarës sonë gjatë këtij edicioni, gjatë këtyre kualifikimeve, duhet me marrë numrin e ndeshjeve që janë zhvilluar edhe forma e tyre si ka shku. Apo ndoshta kishte më qenë mas miri me marrë ndeshjen e fundit me Danimarkën, se si është zhvilluar. Ndoshta kishte qenë mirë me marrë edhe me Portugalinë. I kemi edhe pamjet e stërvitjes të fundit të dy skuadrave, do i ndjekim edhe atë në vazhdim. Dhe nëse marrim në tërësi, pastaj përbërjet, mungesat, edhe problemet e mundshme që kanë përfaqësuesit gjithsesi kombëtarët, unë duhet me qenë real se pse në fakt kombëtarja portugeze është favorite në këtë takim. Por mundësitë e kombëtarës sonë janë që kalkulimet me qenë në më të mundshme, kalkulimet taktike, dhe ka disa opcione. Plus faktori që është favorit, është Cristiano Ronaldo apo i gjithë ekipi? Ja, unë mendoj se është i gjithë ekipi portugez, por në krye me një futbollist i cili është futbollist më i mirë në botë, aktualisht do të thotë e ka këtë titull, këtë renome, këtë nivel, dhe unë
po them që kombëtarja portugeze është ndër kombëtarët më të fuqishme në botë, sikurse që e thatë ju në fillim, por marrë në tërësi atmosferën e krijuar, një mobilizimi krijuar, një vetbesimi krijuar, nuk duhet me qenë shumë skeptik në pritje të ndonjë rezultatit favorshëm. Kur jemi te rezultatet, shtrohet pyetja, cili është ai rezultati që do t'i konvenonte përfaqësueses shqiptare, gjithsesi kombëtarës sonë. Unë mendoj se rezultati barabart do t'ishte rezultat i favorshëm për kombëtarën shqiptare, me kusht që dy ndeshjet e radhës, po dy ndeshjet e radhës duhet të jenë me fitore, sepse nëse kishte me qenë kalkulimi real, atëherë në strategjinë e trajnerëve lojën më ofanzive do të jetë me Serbinë dhe Armeninë. Me Serbinë sepse është ekipi i cili mendoj se duhet fitohet edhe është ekipi i cili nuk është i nivelit të ekipit të Portugalisë. Unë mendoj se aty do të ketë më tepër nivel më të lartë të motivimit futbollistëve në baza politike. Kur flas për një ekip mendoj edhe për të dytin, kurse Armenia nuk mund të thuhet që ka ndonjë motiv sepse ajo vetë që ka humbë gjasat. Por me një pikë sot dhe dy ndeshjet e fituara, unë mendoj se kjo matematika, po ky kalkulimi i rezultateve e çon kombëtarën tonë në kampionatin evropian. Si e keni analizuar gjendjen në taborin shqiptar, euforin e krijuar sfundmi, po them të rikonfirmuar edhe në ndeshjen ndaj Danimarkës në Kopenhag, mos të harrojmë që një pikë shumë e rëndësishme u mor në terren mysafir atje, një festë e madhe, gjithandej dhe po them veç më kanë nisur planifikimet ose rezervimet e biletave për në Franca. Mund kjo shkaktoj probleme në fakt në rezultatet reale, qysh nga kjo ndeshje me Portugalinë, më pastaj edhe me Serbinë dhe unë jam i sigurt që përzgjedhësi i kombëtarës shqiptare është njeriu i cili së pari ka kontrolluar euforinë në këtë përbërje. Unë rastisht kam pas një takim edhe debjasi një shumë mirë mentalitetin shqiptar, bile edhe një historinë. Gjatë një bisede, ai ka tregu një modesti të stilit të një fjalimit të Skenderbeut në Krujë se këtë cilësi ka gjetë ai këtu, nuk e ka sjell nga Italia kështu, është diçka ngjajshëm, e që për mu len përshtypje se ai e njeh mentalitetin shumë mirë, mentalitetin shqiptar, dhe ajo që ai është në gjendje me kontrollu është euforia dhe nuk lejon që ekipi të del jashtë kontrollës. Ajo që ka ndodhur në fushë dhe gjatë ndeshjeve, gjatë kualifikimeve, na kemi pas elemente të daljes jashtë strategjisë, po kanë qenë faktorët, ma tepër faktorët fizik të cilët kanë ndiku në strategjinë e lojës, apo strategjia e lojës ka imponu ngarkesat fizike të cilët ma vonë janë shfaq në pjesën e dytë në minutat e fundit, është ndeshja me Danimarkën, është gol i psuar në minutat e fundit, është ndeshja me Portugalinë, në Portugali 20-30 minutat e fundit është fati i madh shpëton kombëtarën tonë. Nuk duhet me harruar edhe ndeshjen e fundit me Danimarkën, është prej minutës 54, kur mendoj Abrashi e bën një gabim dhe fal një top sulmuesve të Danimarkës, dhe prej atij momentit do të thotë një gabim. Është gjendur në defanziv total. Është ekipi totalisht në defanziv për dallim prej 45 minutave të para ku ishin të baraspeshuar. Praktikisht ishin të baraspeshuar, por nuk e la Danimarkën asnjë mundësi që të shënoj. Kurse në pjesën e dytë ka pas shumë raste. Analizën e vazhdojmë edhe më tutje, po ndjekim pamjet nga stërvitja e fundit në Qemal Stafa në Tiranë, Cristiano Ronaldo, gjithë vëmendja mediatike tek Cristiano Ronaldo, jo mbase shumë tek ekipi portugez, por po them për kënaqësinë edhe të profesorit, por edhe të shikuesve të KlanKosovës, do lidhemi me Elbasanin, me Jon Ajetin, gazetarin e sportit atje, i cili nëpërmjet një lidhje telefonike do na shpalos pak a shumë atmosferën, se cila është duke mbretëruar në Elbasan, kur ka mbetur më shumë se 2 orë para fillimit të kësaj ndeshje shumë të rëndësishme për kombëtarën shqiptare, shumë të rëndësishme edhe për një pjesë të madhe, ndoshta më të madhe të Kosovës. Ky është një debat tjetër me profesorin që e bëjmë zakonisht. Përshëndetje Jon. Përshëndetje Koshtram.
Cila është atmosfera në Elbasan? Atëherë kushtrim, edhe pse ka ende ku para se të fillojë ndeshja në rrugët e Elbasanit, gjithçka ka marrë ngjyrën kuqezi, edhe gjatë kohës kur kemi udhëtuar, kemi pa shumë edhe bashkëdhetar, po edhe tifozë të shumë që kanë marrë drejtimin në Elbasan Arena. Momentalisht duke bërë këto përgatitje të fundit para se të fillojë ndeshja, përgatitje teknike, diçka që po vrej këtu është një numër i madh i forcave të sigurisë, duke përfshirë këto numër të madh të policisë. Sigurisht ndoshta për yjet portugezët që po vinë në Shqipëri, megjithatë gjithçka po shkon në rregull. Nuk po ka vonesa në futjen e tifozëve, dal nga dal kanë filluar që tifozët të futen në fushë, por që ka rradhë shumë të gjata për arsye që është një interesim shumë i madh. Cilat kanë qenë deklarimet e dy trajnerëve në këtë rast, po them komunikimi i fundit mediatik me ata, ose ndoshta edhe i yjeve të futbollit, qoftë edhe Cristiano Ronaldo ose Ylber Canës? Faktikisht Cristiano Ronaldo ndoshta kanë parë edhe shikuesit pamjet e tij kur ka ardhur, nuk është se është i ka pritur ndoshta mirë ata dhurues që kanë ardhur ta tishojnë njët Portugalisë, po ashtu edhe Ronaldo, por në deklaratat e fundit edhe treneri i Portugalisë ka treguar mjaft respekt për kombëtarën shqiptare që ka potencuar se ka arritur të krijojë një grup shumë të fortë, që do të bëjnë shumë probleme në këtë grup ku gjendet dhe Portugalia, pra ka potencuar që futbollistët e Shqipërisë bëjnë një lojë kolektive dhe do të thotë nuk dorëzohen deri në momentet e fundit. Sa i përket deklaratave nga ana shqiptare, ajo që kam dëgjuar është se pothuajse gjithë aktorët dhe futbollistët kanë thënë se nuk ja kanë frikën një kombëtare si Portugalia dhe gjithçka do të thotë fillon prej 0-0 dhe gjithçka do të jetë ndoshta edhe e barabartë. Jon, profesor Sokoli po pyet në fakt a është kompakte mbrojtja e kombëtarës shqiptare, cila do jetë vendosja në këtë ndeshje të sotme? Momentalisht nuk kemi ndonjë informacion zyrtar. Ajo që kam lexuar dhe që kam parë në internet do të jetë një informacion i ngjashëm si ai me Danimarkën të premten ku luajt ndeshja në Kopenhagen, por sa i përket mbrojtjes ende nuk e dim formacionin zyrtar të Xhanit Debiazit. Sigurisht do të ketë një taktik më mbrojtëse se që ka bërë në Danimarkë, të kujtojmë që ka pasur më shumë futbollistë sulmues në ndeshje me Danimarkën, duke përfshirë Treshin, Cikaleshi, Gashi dhe Ermin Lenjani, por në këtë takim ende nuk kemi pa a do të jenë gatshëm të gjithë futbollistët. Një lajm që kemi pa, Mirgim Mavra ka qenë në stërvitjen ose në treningun e fundit të kombëtarës, por me sa diun nuk është ende i gatshëm që të luajë në këtë ndeshje kundër Portugalisë, që sigurisht është njëra prej ndeshjeve ose nëse mund të thonë ndeshja kryesore e kombëtarës shqiptare. Në ndërkohë që sipas këtij raportit tuaj, Jon, Elbasani është në festë, edhe para ndeshjes marr parasysh që ky është megjithatë një zhvillim shumë i madh dhe Shqipëria megjithatë është asnjëherë nuk ka qenë më afër se ka. Cila është prognoza yte për ta përmbyllur këtë raport? Jon. Nuk e di, kushtrim, sigurisht që Portugalia mund me thonë që është për një nuancë ndoshta më mirë duke e parë edhe futbollistë që ka futbollistë shumë të mirë individual, por që ato që po shohim edhe deri më tani Shqipëria më nuk është ajo kombëtare e vogël, cilat kombëtare të tjera mund ta mposhtin atletisht. Kjo është parë edhe në ndeshjen e parë kundër Portugalisë dhe shpresoj me dëshirë të nxjerrim në rezultat pozitiv, ajo do të ishte edhe barazimi, po se edhe befasi fitore të bëjmë siç kemi bërë edhe në Portugali. I matur Joni, profesor. Joni është njohë se mirë i këtyne raporteve kur është në pyetje forca e fuqia e kombëtarës shqiptare dhe e Portugalisë. Edhe unë po pajtona me Jonin që favorit, megjithatë është Portugalia kur është në pyetje cilësia, por unë mendoj që nëse bazohemi në mënyrën se si është prezantuar kombëtarja shqiptare, mund të arrihet rezultati favorshëm. Rezultati favorshëm edhe do të jetë rezultati i barabartë. Ajo që është më me rëndësi është që pjesa e dytë, ky 30 minutë i fundit do të jetë në kontroll edhe nuk do të jetë euforik. Ta falenderoj Jonin që na u bashkangjit në këtë bisedë të drejtë për drejtë. Jon, faleminderit shumë, do e presim raportin tuaj, patjetër edhe me pamje nga ajo çfarë do të ndodhë në Elbasan dhe po shpresojmë le të jetë më e mira. Kushtrim
që në emisionin minuta e fundit do të kemi disa pamje të arritjes së futbollistëve të dy kombëtarëve, po do të kemi edhe lidhje të drejtë edhe në emisionin sportiv. Atë do ju presim në minutën e fundit me raportin tuaj edhe me pamjet e Elbasanit. Faleminderit edhe një herë. Po, profesor. Po them, në 30 minutën e fundit. I fundit duhet të jetë në kontroll, sepse kështu ka qenë 30 minutë i dobët në pjesën dërmuese të ndeshjet e zhvilluara. Thash, në qoftë se analizohet të gjitha ndeshjet që janë zhvilluar, po mendoj se bile dhe ndeshja miqësore me Francën ka qenë pjesa më e dobët 30 minutë i fundit. Përveç me Armenin që u bëja kthesa e madhe. Po, përpos me Armenin që është bën një kthes, një presion që asnjëherë nuk e kemi bë kombëtarin ton. Kjo pjesë tjetër, unë mendoj se gjithmonë ka qenë... Çfarë flet, profesor? Kjo tregon se... Mungesë karakteri? Jo, është... Kur bën shumë lëvizje në kombëtarin tonë, në ekip, në përfaqësuesin e një shteti, atëherë ka lëvizje të formës edhe ka lëvizshmëri në aspektin e kontrollit apo vetë kontrollit të futbollistëve, e që kur është në pyetje përgatitja fizike, unë mendoj se ajo ka qenë dominante që të dilet prej strategjisë dhe t'i lejohet kundërshtarit që t'jetë ma në ofenziva, po të bëj presion ma shumë. Sepse kemi pa në shumë ndeshje... është drejt për drejt edhe kjo ndeshje, Armenia me Danimarkën 0-0. Edhe kjo... Prej kësaj ndeshje do të mvaret shumë edhe kalkulime tjera taktike, që do të thotë se në qoftë se sot Danimarka do të lunte një rezultat barabart, atëherë unë po mendoj që, sepse Danimarka ka gjithsejt vetëm edhe 2 ndeshje, kurse kombëtarja jonë ka 3 ndeshje, dhe unë mendoj që gjasa do t'jenë shumë të mira për kualifikim të drejt për drejt, edhe pse ju e dini që në këtë kampionat evropian shkojnë 24 skuadra, prej të cilive 18 do të kualifikohen drejt për drejti, i 19 do të kërkohet me pozit në bazë të 8 grupeve që është i 9 grupeve që është i klasifikum me numër matematik pikave, dhe i 20 do t'jetë Franca si organizatore, aty mbetet vetëm edhe 4 skuadrat të cilët do të kërkojnë pjesëmarrje në Francë për mes barazhit. Dhe këtu Cili lojtare ka peshën kryesore tek kombëtarja shqiptare? Unë atë që kom pa në ndeshjen e fundit, Kukeli ka qenë lojtari i cili më ka lënë përshtypje më së miri në mesfush, edhe është lojtari i cili ka kontrolluar në fazën defanzive, po mesfusha defanzive. Në fushës me konstitucionin e tij edhe me angazhimin e tij, unë mendoj se më ka lënë përshtypje si lojtari i cili vazhdimisht ka vetë kontroll edhe ai gjatë kohës kontrollon brenda për brenda situatën, apo i lidh të gjitha ato repartet. Ajo që ka qenë në ndeshjen me Danimarkën, mendoj se sulmi ka qenë i shkputur prej mesfushorëve, ka qenë larg njëri tjetrit, Leniani, Gashi, Cikalleshi, kanë qenë larg njëri tjetrit, sidomos në pjesën e dytë. Profesor, një vështrim timin si shikues, po flas absolutisht jo profesional, po e jap. E shoh disi që kombëtarja shqiptare ka problem të gjejë një identitet ose të ndërtojë një 11 që mund të llogaritet si standarde. Shë me kalimin e kohës, emra të ri cilët vinë, po vinë në një periudhë të njëjtë kohore ose në fazën e njëjtë të kualifikimeve. Pse ngjan kjo? Arsyet pse ka lëvizje nuk ishte më. Nuk vjen një tjetër. Arsyet pse ka lëvizje janë arsye numër 1 edhe në këtë ekip apo në këtë përbërje, unë mendoj që Mavra ka një lëndim. Po ashtu edhe Gashi ka lëndim. Hysaj ka lëndim. Ka pas shumë lëndime. Por është fati mirë që gjatë këtyre lëndimeve kanë dalë edhe futbollistët të rinj të cilët kanë dëshmu karakter, kanë dëshmu motiv, kanë dëshmu nivel të lartë të përgatitjes së përgjithshme për prezantim e skuadrës, sikurse që është Gjemshiti. Është një futbollist i cili me konstitucion në ekipin lun si mbrojtës. Thonë të vërtetën, ndoshta ajeti për shkak të shpejtësisë ka qenë i tërhekur, por edhe Gjemshiti është një futbollist jashtëzakonisht i përshtatshëm për vijën e fundit të mbrojtjes, e që
Pastaj komponimi për brenda ekipit len mundësi të daljes nuk sheni arsye tjetër, gjithë këtë e shikni pjesë të normalitetit, kur lëndohen futbollistët dhe vitin tjerë. Kjo në kombëtarin tonë... Si ju referova një pozicioni që e kishte shumë të fort në base Valdet Rama, shemë. Kishte një pozicion standard dhe shojmë që nuk është më pjesë aty. Kishte sulmues tjerë. Edhe Rama ishte i lëndum, por edhe Rama nuk kishte shumë ndeshje në ekip ku luante, ma heret. Do të tojnë disa prej arsye, Rama ka qenë njëni prej futbollistëve i cili ka sjell shumë guxim në sulmin e kombëtarës shqiptarë. Prandaj ai ka sjell diçka që vërtet ka qenë mas e nevojshme, gjatë e cili mandej ka vazhdu me Lenjanin, edhe është mirë që kombëtarja shqiptare dita ditës unë kisha thonë kultivohet apo ndërtohet në një përfaqësuese të fuqishme me renome e cila gjatë një edicionit mundet me lëviz edhe nga 20 vende në pojntim në ranglistat botërore. E që është një vërtet një kontribut i madh. Ashtë ndeshja më vendimtare e kësaj faze, kjo me Portugalinë? Kjo është ndeshje shumë vendimtare, unë mendoj se nuk është ma vendimtare. Ma vendimtare do t'janë me Serbinë dhe me Armeninë, se sa që do t'janë... Pra do t'ketë luftë deri në fund, thoni. Unë jam i sigurt se sot të dy ekipe dhe dishëm se sa pika i kanë në tabelën e klasifikimit, do t'jenë kryekput ndeshje taktike, ku as Portugalia e as kombëtarja jonë nuk do të vërsulin në sulm që të shënojnë. Mendoj se do të kënë sulme permanente. Nëse Portugalia pak më shumë. Jo, unë nuk pres Portugalia me sulmu ma shumë, sepse edhe Portugalis i konvenon, unë mendoj, rezultati barabart, edhe në qoftë se të dy përfaqësuesve i konvenon kjo rezultat, unë jom ma në prognoz me mundësi ma të mëdha që do jetë barazimi, por në futboll asnjëherë nuk dihet, sepse nga një ndërpremje, nga një gjutje lirë, nga një korne, mund të arrihet edhe të shënohet edhe pastaj vështirë vjet deri te ndonjë rezultat apo deri te ndryshimi i rezultatit. Ajo që është me rëndësia e që thatë në fillim ju shumë mirë keni vret, euforia është rreziku më i madh i joni në qoftë se ky kontrollohet, kurse deri tash Debjazi ka kontrollu euforin dhe dal nga dal ka ndërtu ekipin prej ndeshje në ndeshje, ka përmirësu cilësin e lojës. E ajo cilësi, po them, është sidomos e vrehet në mbrojtjen agresive. Po që se përfaqësuesja shqiptare do të jetë agresive, sikurse që ishte me Danimarkën në 45 minutat e para, unë jam i sigurt që as portugezët nuk do të kenë mundësi të krijojnë shumë raste, sepse portugezët janë më cilësor dhe mund të shënojnë nga çdo rast i krijuar. Në 20:45 do e marrim vesh një gjë të tillë, po patjetër edhe profesori, edhe unë do e ndjek me shumë interes. Kur po e bëj një shkputje nga kjo bisedë, për arsye se jemi krejt në fund të emisionit, do paraqesim një fotografi të rrallë, po besoj edhe nga regjia e kemi një fotografi. Para se të kalojmë të kronika e fundit, është cilësuar si lirimi i shekullit, profesor, nga 2 euro në 1 euro e 99. Në një nga marketet këtu në Prishtinë, një krem çokoladë me lejthi, pra është liruar për vetëm 1 cent. Cilat kanë qenë motivet, ose me çfarë logjike zbritur çmimi i këtij artikulli, nuk dihet, por zort besohet se politika e re fiskale ka të bëjë diçka me këtë hesap. E bukur, profesor, a? Vërtet interesante është vetëm 1 cent. Po, lirimi i shekullit paktën është menduar të lirohet diçka, mbase do i shërbej edhe qytetarëve, edhe qytetarët do ndjekin edhe futbollin sonte në 20:45. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Infomagazinës. Ishte kënaqësi vërtet. Ne shkputemi me informacionin se kancelarja gjermane Angela Merkel ka takuar sot paradite kryeministrin serb Aleksandar Vučić në Berlin. Ajo ka thënë se është e bindur që marrëveshjet e Beogradit me Prishtinën do të nxisin progresin e Serbisë në integrimit euroatlantike. Merkel ka theksuar se ujtita arritura në Bruksel mes shqiptarëve e serbëve kanë krijuar një situatë që i kontribuon paqes në Ballkanin perëndimor. Në anën tjetër, shefi i qeverisë së Serbisë ka thënë se shpreson që këtë vit vendi i tij do të nisë dialogun për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Një temë tjetër e diskutuar nga Merkel dhe Vučić ka qenë çështja e emigrantëve.
ose më saktësisht e refugjatëve nga Siria, që kanë gjetur një korridor nga Greqia, Maqedonia, Serbia, për të nisur, për të mbërritur në Hungari, për të kërkuar një vend tjetër në pjesën tjetër të Evropës. Për kriza e refugjatëve po vazhdon edhe më tutje në Hungari, por edhe në vende tjera gjetiu në për Evropë. Albresha Shpati në sjell detaje se çfarë po ngjan atje. Po i braktisin tendat në të cilat qëndruan me ditë të tëra në qytetin Rozke. Për këta refugjat sirian, autoritetet hungareze kanë bërgati autobus për t'i dërguar në kampet e azil kërkuesve. Derisa një pjesë e tyre i shpëtoi kalimit të natës në qiell të hapur, të tjerë mbetën duke pritur për transport. Por dikur, edhe durimit i erdhi fundi. Refugjatët nga vatrat e luftës nuk u lejuan nga policët hungarez për të vazhduar rrugën në këmbë. Të lashët e njëjta patën edhe refugjatët në ishullin e Lesbos, të cilët nuk u lejuan që të udhtojnë për në Athinë. E gjithë këtyre njerëzve që kanë ikur dhe po ikun nga Siria, Afganistani e Iraku, u premtoi ndihmë kancelarja gjermane Angela Merkel. Ndërkaq të tjerëve që janë të strëhuar në shtetin gjerman e që sipas kancelares vinë prej vendeve të sigurta, do të duhet që sa më shpejt ta braktisin Gjermaninë. Veç kësaj, koalicioni qeveritar gjerman ka rënë dakord që të shpenzoj 6 miliardë euro në mbështetje të numrit rekord të emigrantëve që mbërritën në këtë shtet gjatë fundjavës. Gjermaninë të vetme nuk do e le Franca. Presidenti francez François Hollande deklaroi se shteti i tij do të strehojë 24.000 emigrantë. Por qëndrim krejt të kundërt me gjermanën dhe francezin ka paraqitur kryeministri hungarez Viktor Orban. Ai e ka quajtur të pakuptimshme shpërndarjen e refugjatëve në shtetet e BE-s për shkak se kufijtë e këtyre shteteve nuk janë të siguruara. Klikoni KlanKosova.tv për secilin informacion të ri. Ne këtu e mbyllim edicionin e sotëm të Infomagazinës. Duke ftuar qëndroni në më tutje me programin e KlanKosovës. Takohemi nesër. Mirëmbëngjes.